Herë dua të falenderoj zotin Robelli që e prit kundër këtë organizim. Duket me shumë vlerë, aq më tepër që sjell një nga intelektualët e spikatur të Republikës së Kosovës, zotin Shala. Patjetër është promovimi i librit, i cili në fakt është shkruar shumë vite më parë, megjithatë ne duhet të pajmë fort memorjet. Memorja sa i përket historikut zhvillimor që ka pasur sidomos Republika e Kosovës në atë periudhë, cila e ka pasur luftë jetë vdekje të pjesa e instalimit përfundimisht të deklarimit të pavarësisë. Jam shumë e lumtur që në këtë libër që na ka sjellë sot profesor Lerimi, vërtet do shohim një realitet ndryshe, një realitet që si kena pa ndoshta ne nga jashtë. Do mësojmë diçka nga brenda, si ka ndodhur, si kanë rritur, po thjesht edhe për mua është një rrugë e kujtesës historike. Unë uroj shumë që të kem sa më shumë libra të tillë, që të ulemi në fund të shkruajmë historinë tonë, nga që nuk mësohet historia me qifteli dhe nuk ruhet. Është një pjesë tjetër, si duhet ta ruajmë, por kjo që të jetë vërtet kujtesë historike është nëse shënohet, nëse ruhet në mënyra të tilla. Andaj uroj që të kemi sa më shumë promovime të tilla, që të kemi realitete të tilla të pasqyruara sa më shumë për popullin tonë, se jemi një popull i cili ka nevojë për një histori të shkruar. Ka nevojë për një realitet të mirë fillësi që ka jetuar. Ashtu ta pasqyrojmë. Ne nuk kemi nevojë asgjë ta zbukurojmë realitetin tonë, nga që kemi një realitet aq të dhimbshëm, aq krenar. Sa vetëm ta themi ashtu siç është, do mbeti diçka që çdo gjenerat do mësojë nga ne.